Çdo njeri para gjumit duhet të pi një lukë të vogël u thullmolle. Kjo është arsyeja dhe do të shikoni mbrekulli në shëndetin tuaj. Ja 10 sëmundjet që eliminoni. Kur të zgjoheni në mëngjes, do të zhduken dhimbjet e barkut dhe të lukthit, por edhe era e keqe, niveli i lartë i sheqerit, por kohë pas kohe edhe shtresat dhjamore. Cilësia e mirë e uthullës së mollës shumë mirë një. Cilësin e mirë të uthullës së mollës shumë mirë njohim, mirë po ekzistojnë edhe ato që nuk janë edhe aq të njohura. Ja 10 cilësitë e mira të uthullës së mollës, e cila mund të përdoret nëse pini një lukë të vogël për para gjumit dhe të jeni të sigurt që shpejt do t'ju kaloj në shprehi. Nëse ndjeni uri para gjumit, duke u bazuar në shumë studime, obeziteti është i lidhur ngushtë me gjumin. Sa më shumë peshë të ketë një njeri, aq më shumë probleme me gjumin do të ketë. Uthulla e mollës ka aftësi të luftoj grumbullimin e dhjamit dhe të reduktoj oreksin. Uthulla gjithashtu përmban pektin, që relakson trurin. Kështu që kur ndjeheni të uritur për para se të flini, hiqni duart nga çokoladat dhe përzieni një lugë gjelle uthullmolle në një gotë me ujë dhe pijeni. Trajton dhimbjet e fytit. Bakteri përgjegjës për dhimbjen e fytit nuk mbjeton dot në një ambient ku ka uthullmolle. Merrni një lugë çaj me uthullmolle. Treteni atë në një gotë me ujë dhe pijeni përpara se të shkoni në shtrat. Lemza do të zhduket. Uthulla e mollës stimulon nervat përgjegjëse për lemzën dhe shijimi i uthullës do ta bëjë që nervat të harrojnë lemzën. Një lukë çaj me uthullmolle i tretur në një filxhan ujë mjafton për ta ndalur atë. Çliron hundët e zëna. Uthulla e mollës është e pasur me magnez, kalium dhe vitamin B1, B2, A dhe E. Pastron mukozën dhe sinuset. Përzieni një lukë çaj uthullmolle në një gotë me ujë dhe pijeni përpara se të shkoni në shtrat. Rregullon acidin në stomak. Uthulla e mollës ka aftësinë të rregullojë nivelet e acidit në stomakun tuaj. Thjesht përzieni një lukë gjelle me uthullmolle në një gotë me ujë dhe pijeni atë përpara se të shkoni në shtrat. Rregullon frymën e keqe. Bakteri në gojën tuaj është për këtë shkak. Siç tha më parë, uthulla e mollës mund të vrasë këtë bakter duke ju lënë gojën të freskët. Ju duhet të merrni një lukë çaj me uthullmolle përpara se të shkoni në shtrat. Ta tretni atë në një filxhan me ujë të vakët. Redukton dhimbjet e stomakut. Uthulla e mollës ndikon që ju të harroni pagjumësinë gjatë natës që shkaktohet nga dhimbjet në stomakun tuaj. Ju nuk do të keni më probleme me gazrat në stomak dhe shtrëngimet. Përzieni një lukë çaj me uthullmolle në një filxhan çaj me ujë të ngrohtë dhe pijeni atë përpara se të shkoni në shtrat. Ndalon keqtretjen. Pagjumësia është e lidhur ngushtë me digestionin. Uthulla e mollës ju ndihmon në problemet me fryrjen dhe përzierjen. Përzieni një lukë çaj me uthullmolle dhe me mjalt në një gotë me ujë të ngrohtë përpara se të shkoni për të fjetur. Redukton dhimbjet e gjurit. Mungesa e kaliumit konsiderohet si një nga shkaktarët kryesor të dhimbjes së gjurit. Për fat të mirë, uthulla e mollës është e pasur me kalium dhe ka aftësinë të reduktojë dhimbjen dhe të rregullojë balancën në qëndrimin e trupit. Ul nivelet e sheqerit në gjak. Nivelet e larta të sheqerit në gjak është një ndër problemet më të larta që njerëzit që vuajnë nga pagjumësia kanë. Uthulla e mollës mund të përmirësojë ndjeshmërinë e insulinës në gjak duke reduktuar sheqerin. Ju duhet të merrni rregullisht 2 lukë çaj me uthullmolle për këtë problem.